Në festivalin në operistik të tenorit ton Ramlaj, kam qenë në vitin e kaluar, ku isha pjesë e masterclassit me profesorin Vito Maria Brunetti. Natyrisht që është knatësi shumë e madhe të jem ftuar në festivalin operistik të Ramlaj, të këndoj tashmë në edicionin e tyre të dytë. Ishte një mbrëmje fantastike dhe unë jam ndjerë shumë mirë të këndoj me kolegë shqiptarë, vepra shqipe, dhe me një audiencë shumë të ngrohtë. Festivali është me rëndësi shumë të madhe, sidomos për këngëtarët dhe muzicientët e Kosovës dhe Shqipërisë, me qenë se ne këtu mund të shohim dhe mund të ndjekim koncerte të nivelit botëror. Po ashtu masterclasset e këtij festivalit janë gjithmonë shumë produktive, siç ishte vitin e kaluar, është edhe këtë vit. Andaj besoj se ky festival është definitivisht ka ardhur në kohën e duar dhe është bazik për muzikën lirike në Kosovë dhe Shqipëri.